Në vazhdim vjen Valentin Arlati me poezin Plaga Jon. Plaga Jon, të saturit të sëmundjes, është kulmi dituris, për dhemjën e trupit dhe fillimi shërimit. Për plagën morale, kjo njoj është njëse autosis. Kur e dim dhe ngatëm, mundohem të përpichen të gjejmë dhe si qysh të njallimi. Do shta një pyti mund të bëhet për fuqin dhe shpirtin tanë. A është më mirë të quajmë vujtën dhe rëzikën, të qelim sytë dhe të shojmë, apo më mirë të bëjmë si guzdim dhe s'kuptojmë gjë. Me fjallë të tjera, njoja e së vërtetës, ana dëshpron dhe ana thyën kuraja, apo për kundrazir, na shton vulletin dhe na furcon fuqin. Disa duan të thonë, se më së mirë të mos qelim sytë, të mos shikon rëzikun, të mos dim gjë, të rojmë në qëtësi, në një fare prejë dhe lumëturi. Do më thëmë të mos përpichem, të mos marrim as një mos, të presim të na vje keqja. Egzistojnë dy ditë, në vetë që nuk mund të bësh as gjë, njëra quhet dhe, dje dhe tjetra nesër. Prandaj e sot mja është një ditë e përshtatshme, të duash të besosh dhe kryesisht të jetosh. A ka kush që s'ka dëgjuar, për një burr jo të mushuar, për një burr të paharuar, që punoj atë shumë vjetë për të mirën e popullit e vetë. O është diçka që thuhet me lotë dhe me fjallë, e ditët e fundit mbajnë medalje dhe prej vetës, shtatori që edhe shpesh më tof prej jetës, e di ku ndrove jetë, më thoj që nuk ku e vërtet, më thoj që në shpa qeftë, se cilin që e ku më vetë, a unë more ogjë, e disha që diçka nuk ku në regullë, kishën orë prej të mileti, prej shëri e katuni, me të adho për shëndetjen e fundit, për çdo natë lutna me u taku, në gjenet, e kur mës më ndo, a di ku shë do në krejt botën, e agjit sytë do në me apo, a unë vetë sytë me ti po, o krejt botën e kisha dhe.